Ministri i Brendshëm, Tauland Balla, ka marrë pjesë në analizën vjetore të Drejtorisë Vendore të Policisë së Qarkut Durrës. Në përfundim të takimit, ai është përgjigjur pyetjeve të gazetarve. Në lidhje me ngjarjen e rënd të ndodhur brenda ambienteve të Komisariatit të Policisë së Durrësit, ku vetvranën komisari Arben Pjeçi, Ministri Balla tha ndër të tjera se vendimet e gjykatës duhen zbatuar, duke shtuar se nisur nga rrethanat nuk është krijuar mundësia për të hartuar një ankesë mbi çështjen. Ndërkohë që po kryen sipas tij të gjitha verifikimet e nevojshme që do të ndihmojnë në zbardhjen e ngjarjes. Jo vetëm që kam një koment, por më shumë se kaq kam një ngushëllim për familje. Prej atij momenti të parë bashkë me drejtorin e përgjithshëm kemi bërë të gjitha verifikimet tona edhe si koleg, por edhe si një qytetar, se kush janë shkaqet që e kanë çuar në atë vendim. Them drejtën, nuk na dha mundësinë që ta merrnim në konsiderat një ankesë prej tij, qoftë për faktin që policia e shtetit ka qenë detyruar të zbatojë një vendim gjykate, por gjithashtu edhe i kam kërkuar në fakt, jo vetëm këtu, e bëra edhe në Shkodër, e bëra edhe në Lezhë, e kam bërë edhe në të gjitha drejtoritë e tjera. Na duhet në fakt një përkujdesje më e madhe dhe një komunikim më i hapur dhe më miqësor me çdo punonjës policie, të gjitha nivele, për të kuptuar në fakt edhe problematika tjera që ndoshta nuk lidhen me punën e policisë. Edhe një qasje tjetër të shërbimit me psikolog, mos harroni asnjëherë. Punonjësit e policisë janë ata që nuk kanë asnjëherë as orar, dhe më takon mua që t'jap një zgjidhje përfundimtare historisë mos pagesës së orëve jashtë orarit. Kemi bërë një zgjidhje të parë për pagesën e ushqimit më në fund, por duhet t'japim edhe zgjidhje tjera. Mos harroni që punonjësit e policisë së shtetit janë të parët që thirrën për çdo lloj problematike. Ministri Balla u pyet dhe për çështje të tjera me rëndësi si përdorimi i rrjeteve sociale apo zbardhja ngjarjeve të ndodhura kohë më parë në qytetin Bregdetar.